një tjetër tragjedi në autostradën kroate. Autobuzi me targa polake del nga rruga raportohet për 11 të vdekur. Një aksident tragjik ka ndodhur në një autostradë në Kroaci ku një autobuz me targa polake ka dal nga rruga e përpasoi, ka ndruar jetë të paktën 11 persona, raportojnë mediat. Nuk dihet ende sa persona ndodheshin autobus, por policia ka deklaruar se ka edhe të lënduar të tjerë. Sipas informacioneve të deritanishme në aksident trafiku, kanë humbur jetën disa persona dhe një numër i madh janë lënduar rënd. Përveç njësiteve policore, në vendngjarje kanë mbërritur dhe ekipet e Institutit për Mjekësi Emergjente nga qarku i vrazhdinit dhe Zagrebi, si dhe disa ekipe të zjarfikësve janë angazhuar në vendin e ngjarjes nga të dyja qarqet, thuhet në njoftimin e policisë.